Një situatë e çuditshme dhe e zgjatur në kohë që po ndodh me liderin e opozitës. Megjithatë sot kemi avokatin e tij, nuk do të jetë i vetëm, por le të fillojmë më një herë pa humbur kohë me Genz Gjokundaj, na tregoj pak mbi të gjitha edhe për thashëthemet që po gëlojnë, a ka përpjekje procedurale nga parlamenti për ta ndërprerë mandatin e Berishës. Genz Gjokundaj, mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes, Klavio. Tani më tregoni pak ç'po ndodh konkretisht, cilat janë veprimet, lëvizjet që po bëjnë kuvendi, gjykata edhe ju si avokat mbrojtës. Aktualisht nuk ka asnjë veprim, Flavio, po ju e kuptoni që këtu ka media të cilat janë të prenotuara, okay, të abonuara, e kupton, për të prapur si themi versione të tilla, siç e pasqyrua dhe në kronik. E para njerë duhet korrigjuar termi përfitim material. Zoti Berisha ka marrë mandatin e deputetit dhe e gëzon atë dhe momentin që po flasim, okay, dhe për këtë merr pagën si deputet. Në bazë të ligjit dhe rregullore udhëzimeve që kanë dalë në zbazë për zbatim të tij. Pra deri këtu çështja është e qartë. Pas ka çështje deri këtu. Specific... Po nuk ka çështje sepse ai ishte edhe dhe kjo pagë është lidhur pazgjidhshmërisht me mandatin. Sigurisht. Sepse mandati është në rastin e një marrëdhënie pune, me ndërprerjen e një marrëdhënie, të caktuar siç është mandati i deputetit, dhe rastet u përmendën rastet kur mbaron afati i mandatit të një deputeti, janë tre gërmat e fundit, se ato të parat nuk kanë lidhje me bërjen e betimit apo kur heq dorë apo kur mbaron mandati i kuvendit apo kur ka papritshmëri. Këto raste janë të zauruara në rastin e zotit Berisha. Por kur mbaron mandati i kuvendit, për shembull, mandati i kuvendit nuk ka mbaruar akoma. Atëherë vim tek kur mungojnë kur mungon pa arsye 6 muaj në kuvend. Atëherë ndalemi pak 2 minuta këtu. A është mungesa e zotit Berisha pa arsye? Sepse siç e transmetuat edhe në kronikën përpara, zoti Berisha ka bërë të gjitha përpjekjet për të qenë në kuvend, që nga spaku, që nga ankimi ndaj vendimit të spaku për refuzimin e dhënies lejes për të vajtur në punimet e seancave parlamentare, si nga apeli dhe gjykata e lartë së fundmi. Dhe kjo përbën një skandal më vete, pasi po të shikosh dispozitën më poshtë, mbarimin e mandatit të deputetit e lidh me dënimin e me vendim gjyqësor të formës prerë për kryerjen e një krimi. Pra, nëse ne do të pranojmë dhe ne do ta pranojmë sepse kjo është e parashikuar në kushtetut, pra nuk e lidh me masën e sigurimit mandatin e deputetit. Dhe jo vetëm mandatin, por dhe ushtrimin e tij. Po e lidh me dënimin përfundimtar formës prerë për një krim. Atëherë, të gjitha të drejtat e tjera, pra, në këto kushte, masa e sigurimit nuk mund të pengoj mandatin dhe ta lëra të pa ushtruar nga zoti Berisha. E kjo është krejt e qartë në këtë rast. Problemi i padës pasaj është një problem ordiner, që këta e trajtojnë, kjo, për mua kjo ka më shumë, është bërë me dashakisi për një efekt në publik, që ju pre rroga, sepse e kuptojnë shumë më mirë këtë pjesën, se sa të elaborojnë pjesën e mandatit, masën sigurimit, apo vendimit formës prerë. Pra i hoqën rrogën. Dhe kjo është një dashakisi me kativeria, që e kanë bërë dhe do vazhdojnë ta bëjnë këta pjesa e lumit, mediatik dhe politik. E kuptoj, pra, nëse më lejon Gjokundaj, çështja është edhe për shkak të strategjisë suaj të mbrojtjes, çfarë pritet të ndodhë në seancat e radhës apo në vazhdimsinë e mandatit të deputetit Berisha? Edhe një herë të lutem. Pra, çfarë parashikohet ose ju çfarë shpresoni me këtë gjykatë që kemi, me ato vendime edhe absurde që kanë marrë me atë gjyqtare që ju ka rënë rastësisht, krejt rastësisht? Nuk diskutoj. Ne, shiko, Flavio, do të bëjmë të gjitha përpjekjet tona ligjore, sepse sigurisht ne kemi kundër çdo akti që ndërmerr
spaku, apo qoftë edhe kuvendi nesër, apo çdo organ administrativ, neve do të ndjekim rrugën ligjore të kontestimit, sepse një nga detyrat parësore që ne kemi dhe duhet të ketë një mbrojtje, është që të kontestoj dhe të vërë në shinat ligjore procesin, të kontestoj çdo arbitraritet, shkelje ligji, me qëllim që të dokumentoj shkeljen, pasi siç dihet, drejtësia është një shkencë jo eksakte, ajo ka shkallët e saj, të gjykimi deri në gjykatën e drejtave të njerëzit, por që duke mos i shteruar të gjitha këto kontestime, palishmëri të bëra ndaj deputetit dhe liderit opozitë zotit Berisha, sigurisht që këto shumë pretendimet tona nesër mund të bie edhe dekadencë. Kështu që do me thënë të pangritura, të papretenduara, ato nuk mund të gjykohen më tutje në gjykatat e më pastajme. Kjo është thelbi, se çdo të ndodhë, unë po ju them që 6 muajshi është mungesës parë syje, unë mendoj që mungesa e zotit Berisha është jo me arsye, po është e justifikuar në bazë të atij vendimi antikushtetues dhe antiligjor, por gjithsesi edhe po ta marrim në këtë formë, kështu siç paraqitet, unë do t'ju thoshja që masa e sigurimit nuk afekton përfaqësimin e zotit Berisha në kuvend, sepse mandatin e zotit Berisha e cënon vetëm një vendimi formës prerë. Pra, mungesa arsyes, mos pjesëmarrja për 6 muaj në rastin konkret bie. Kjo jo vetëm pse është e parashikuar në ligj, por kjo ka dhe një praktikë kuvendare, nëse e dini, e mbani mend Flavio, kur ka ardhur puna e votimit të reformës në drejtësi, apo disa votime të tjera, deputetët si Armando Prega dhe Mark Frogu ja marr jo nga shtëpia, janë marr nga burgu, janë shpën në parlament, në seancë kanë votuar dhe janë kthyer. Kështu që ky është ligji, ky është praktika, kjo është edhe jurisprudenca e Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njeriut, për rasti turk është rast klasik analog, si për zotin Berisha, bile ai ishte lider opozite atje në Turqi dhe ka ndodhur e njëjta gjë. Pra nuk mund të ndërpritet ushtrimi i mandatit, sepse ai nuk ka lidhje, ushtrimi i mandatit nuk mund të ndërpritet nga një prezumim pafajësie deri në dhënien e një vendimi të formës prerë për një krim, siç dhe kushtetuta jonë e parashikon, sepse këto janë të ndërthurura me njëra tjetrën. Absolutisht e qartë. Analfabetizmi i reformuar i drejtësisë, i këtyre gjyqtarëve, që janë të shkarkuar për paaftësi, që janë të proceduar edhe në shtetet të tjera, për falsifikim, e për ndalim territorit Schengenit, e për prokuror të kohës komunizmit, të cilët kanë dhënë premtimin dhe kanë marrë porosin për ta përndjekur zotin Berisha dhe jo për ta trajtuar çështjen e tij sipas kushtetutës dhe ligjeve të Republikës së këtij vendi, atëherë neve nuk mund të parashikojmë se që mund të ndodhë. Po sigurisht që këtë tunel ka një fund, ka dhe një dritë të madhe në fund të këtij tuneli, pasi, si që thash, ajo që ne konstatojmë me kënaqësi është që ne jemi në mbështetje dhe në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin, ndërsa edhe me jurisprudencën ndërkombëtare, ndërsa Spaku dhe Gjykoja janë me antiligjin, janë kundër kushtetutës, veprojnë me 3 standarde, 4 standarde, nuk japin llogari, nuk shpjegojnë se çfarë janë. Ja kuptoj. E shoh që keni edhe një ngarkesë të madhe zoti Gjokutaj, megjithatë ishit i qartë për sa i takon aspektit ligjor. Sa po mora një lajm të trisht prandaj. E kuptoj dhe më vjen keq për këtë dhe besoj do ju lëm në agjendën tuaj. Ju faleminderit shumë për kohën. Ndërkohë mua do më duhet të bezdis Aslan Doxhanin tani për aspektin politik. E para sa e dëmton edhe këto thashë theme që përhapin mediat pranë qeverisë, mirëmëngjes zoti Doxhanin dhe ndjes për pritjen. Sa e dëmtojnë kauzën e opozitës, moralin e opozitës, jo vetëm situata e zotit Berisha, me cilën besoj një pjesë e madhe e kampit opozitar ka bërë një farë paqe të detyruar, por edhe këto strategji komunikimi.
Unë ju falenderoj për ftesën. Dhe mendoj që ky edhe ka qenë dhe qëllimi që në momentet e para kur ju hoq liria kryetarit Partisë Demokratike doktor Sali Berishës, pra qëllimi i kësaj mase sigurie nuk ka të bëjë vetëm me Berishën, po ka të bëjë edhe me opozitën, por dhe me qytetarët shqiptarë, që ka do të thotë që kur ne arrim të izolojmë ish presidentin, ish kryeministrin, kryetarin opozitës, me të pa drejt, duke shmangur të gjitha procedura, duke shmangur kushtetutën, në shkelet kushtetutës, në shkelet rregullore së parlamentit, mendojeni se çfarë ju bëjmë ne ju të tjerëve. Pra, ky është një precedent shumë i keq, shumë negativ që do të ketë pasojë edhe për të ardhmen. Pra në këtë mënyrë, duke izoluar në mënyrë të pa drejtë, pa prova, pa procedurë, pa marrë leje nga kuvendi si që përcakton kushtetuta kur merret një masë shkurimi arrest në shtëpi, të rëgon, pra, qëllimin e atyre që kanë bërë për të përcjellë një mesazh për të thënë që ne të tjerët nuk i kemi fare në tefter, pra nuk e konsiderojmë popullin, nuk e konsiderojmë askën, por kjo nuk do të thotë që ne si deputet të opozitës të ndikoj ose të na fut frikën që sot në këtë masë që kanë marrë ndaj Sali Berishës të demoralizohemi dhe ne apo të tërhiqemi, të dorëzohemi, jo. Ne nuk do të dorëzohemi ashtu siç jam i bindur që nuk do të dorëzohet dhe Sali Berisha dhe ne nuk do të dorëzohemi si deputet për të kërkuar barazi para ligjit. Çfarë do të thotë kjo? Kur është bërë reforma në drejtësi, qëllimi kryesor i kësaj reforme ka qenë që të jenë të gjithë barabartë para ligjit. Dhe që të kemi një gjyqtar apo një prokuror të pavarur edhe nga politika, por dhe nga krimi, por dhe nga kushdo qoftë tjetër. Fakti që ne sot jemi në demokraci, dhe në demokracia, çfarë do të thotë demokracia? Procedurë dhe provë. Fakti që ne sot jemi përballë një fakti që po shkelet procedura. Fakti që ne jemi përballë faktit që matë izoluar Sali Berisha pa prova për një vendim kolegial dhe pa plotësuar asnjë nga kriteret që kërkon ligji, se çfarë kërkon ligji kur merr një masë sigurie. Është shumë i qartë. Pra kërkon pra rrezikshmërinë e personit, në rastin konkret çfarë rrezikshmërie ka, që të larg që të shmanget hetimit, Sali Berisha nuk i shmanget hetimit, apo të kryej një vepër tjetër penale më të rëndë se kjo ose si ajo. Pra nuk plotësohet asnjë nga kriteret që kërkon ligji. Pa marrë konsiderat pastaj figurën, kush ka qenë, moshën e tjerë e tjerë. Pra, të gjitha këta, mu personalisht, më bëjnë të bindem që kjo masë sigurimi është marrë në kundërshtim me kushtetutën. Dhe arrim tani qëllimin, të analizojmë qëllimin dhe kush e nxit, kush i... Pra, mu nuk më intereson kush e nxit, mu më intereson që po shkelet kushtetuta, mu më intereson që përveç shkeljes kushtetutës kemi një po shkojmë drejt asaj, pra një gjyqtar dhe një prokuror që është jo i pavarur më dhe është në dëm të gjithë shoqërisë shqiptare. Është në dëm, pra ne jemi në demokraci dhe ne kërkojmë barazi para ligjit, ne kërkojmë që gjithë secili të marrë përgjegjësi për atë që ka bërë. Por jo të ndikohet politika nga kushdo që tjetë. Nuk ndodh në asnjë vend botës të ndërhyjn kaq drejt për drejt në gjyqësor për të marrë një masë sigurimi ndaj pa drejt ndaj ish kryeministit dhe ish presidentit. Absolutisht e qartë, zoti Dëgjano, megjithatë, si e shihni rrugën që ju pret me gjithë këto pengesa, të cilat nuk i ka pasur asnjë opozit para jush në zgjedhjet drejt zgjedhjeve të ardhshme të përgjithshme. Ndërkohë, do doja të rikujtoja këtu rastin e Maqedonisë Veriut, e cila pati një rotacion në letër të pamundur, madje edhe sipas sondazheve të pamundur me teknikalitetin e qeverisë teknike. Shko, e vërteta është që opozita nuk është në kushte të favorshme për shkak se ne kemi një qeveri sot e cila ka kap të gjitha pushtetet. Pra, ka kap sistemin e drejtësisë,
ka të gjitha institucionet e shtetit dhe fatkeqësisht i ka përdorur dhe jam i bindur që do t'i përdorë siç i ka përdorur krimin, ka përdorur të gjitha institucionet për të vjedhur votat. Dhe këtë ne i kemi kërkuar edhe ndërkombëtarëve. Biles unë shpeshherë në fjalën time në parlament i kam thënë ne nuk kemi nevojë për ndihmë, ne kemi nevojë që të bëjmë një reformë zgjedhore që qytetarët votojnë të lirë, të pa intimiduar deri në ndërgjegjen e tyre për të votuar, të pa kërcënuar nga politika por dhe nga krimi. Dhe në fakt ne nuk kemi në kushte të favorshme, por kjo është në dorën e qytetarëve shqiptar. Kjo është në dorën ne si opozitë do të bëjmë gjithçka që të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme, duke bashkëpunuar edhe me ndërkombëtarët, duke sensibilizuar opinionin publik, duke kërkuar që qytetarët, pra duke ju dhëshur që qytetarët mos kenë frikë se fatkeqësisht ne jemi gati në një diktaturë, po shkojmë në një diktaturë. Njerëzit kanë frikë. Amo ne si deputet të opozitës do të bëjmë çdo gjë që të kemi një palë zgjedhje të lira të ndershme, duke bashkëpunuar edhe me opinionin me faktorin ndërkombëtar. Dhe unë jam i bindur që me gjithë të skandale që ka bërë kjo qeveri, ditë për ditë, me vjedhje, me grabitjen e pronave, me vjedhjen e incineratorit, me tek bashkia e Tiranës, nuk ka gjë që nuk vjedhet, dhe ndërkohë qytetarët varfëron për ditë dhe largohen nga vendi masivisht. Absolutisht. Unë jam i bindur që qytetarët do të reflektojnë duke i udhëhequr ne si opozitë dhe në 2025-ën kjo qeveri do të bjerë. E qartë. Dhe Partia Demokratike do të fitojë. Ne do të fitojmë sepse ne shkojmë edhe në kontaktet e përditshme. Unë nuk gjej njëri që e mbështet më këtë qeveri. Që edhe nga socialistët, flas për socialistët e ndershëm, nuk flas për ata që janë në borrin e Edi Ramës që vjedhin bashkë me ta. E kuptoj. Apo Terion Velis. Unë flas për njerëzit e ndershëm që e duan vendin e vet. Unë flas për njerëzit e ndershëm që duan të jetojnë në vendin e tyre, që të mos largohen nga vendi i tyre. Dhe jam i bindur që bash me gjithë qytetarët shqiptarë, qytetarët e ndershëm, edhe me emigrantët që janë jashtë, që ne do të bëjmë pamundur që ata të jepet e drejta për votuar. Unë jam i bindur që kjo qeveri i ka ditët e numëruar, edhe nesër më bëjmë zgjedhje, po të kemi një palë zgjedhje të lira, ndershme, ju garantoj me bindje të plot që këta do të shkërmoqin natë parfeje që do të duhet një 30 vjetë për të mbledhur. Pse, sepse kanë vjedhur aqë shumë sa që i kanë barfruar qytetarët që sot qytetarët vuajnë për bukën e gojës. Dhe kjo është një arsye që largohen. Plus asaj, janë dhe problemet të tjera përveç varfërisë, problemet tjera të sigurisë juridike, sigurisë pronës, sigurisë fizike. Njerëzit janë pasigurë sot. E drejt, absolutisht. Dakor, zoti Dogjani, faleminderit shumë për kohën tuaj. Ju uroj gjithë mirat. Dhe ju mirpresim sërish në studio, ndërkohë miqtë dashur, ne do kalojmë në një shkëputje të Vockël publicitare sepse pastaj kemi një të ftuar të merrësisht interesant.